Gjykatës dhe prokurorë që po kalojnë për para vetingut ku duhet të justifikojnë pasurit për të qëndruar në sistemin e drejtësis, kam paraqitur shpesh arsye nga më të çuditshmet për të justifikuar shtëpit, makinat apo llogarit bankare. Dhuratat nga ta afërmit apo pjestar të familjes janë argumentat që përdoren më shumë, por nuk kanë munguar edhe justifikimet si ai që përdori një gjykatës i kushtetueses që pohoi se paratja kishin hedhur si peshqesh në dasëm. Nuk kanë munguar as ata që kanë pohuar se kanë fituar skedina futbolli apo lotari të ndryshme. Duke qenë se fituesi i skedinave mbahet anonim, ato mund të jenë një mundësi e mirë për zyrtarët e lartë që duhet të deklarojnë pasurinë. Kompanitë e basteve sportive janë duke kaluar një periudhë të artë, tashmë në ditët e zhvillimit të botërorit. Klan Plus ka mësuar se skedinat fituese me mbi 5 milion lek blihen si letër me vlerë nga persona të tjerë. Paratë shkojnë tek fituesi i vërtet, pohoi një burim për Klan Plus. Por bileta merret nga një tjetër person që ka interes të konsiderohet si fitues. Nuk dihet se sa do të shërbejë kjo mënyrë për një justifikim real të pasurisë, edhe përpara institucioneve zyrtare të deklarimit dhe kontrollit të pasurisë së zyrtarëve të lartë. Por kjo është hera e parë që konstatohet se skedinat e basteve vlejnë edhe përtej shumës që merr ai që fiton.